Live from Tirana. Live from Tirana. Zonja Vjollca do t'ju pyes, sipas jush, çfarë bën një program të mirë dhe të shëndetshëm për konsumatorin, pra për shikuesin? Një skenar i mirë. Një regji e mirë. Një komunikim i mirë. Dhe të tre bash, po nuk janë shqimëtar dhe krijues, programi bie. Drejt. Shumë drejt. Ndi të gjitha, sigurisht, tani më jemi në një rend dite që është shumë i shpejtë, ndoshta edhe programet janë kthyer deri diku në mall konsumi, duan që impakti të shkojë më shpejt tek audienca, por a është gjithmonë strategji e dur kjo? Që të shkojë impakti shpejt ke audienca nuk do thotë që duhet të cënoj prodhimin. Do me thënë, ritmika e ti nuk ka lidhje me thelbin, me kontentin e një programi. Do me thënë, ritmika e ti është thjesht një perceptim, do me thënë, më i shpejt, një thithje më i shpejt, një, do me thënë, ti programi nuk e lë të bëj bark, kur i thonë. Që ti, thush, shna mërziti kjo, apo kjo, dhe të kalosh t'i ku. Ritmika ka të bëjë thjesht me ritmikën, po jo me kontentin. Zëndë dhe, jo, unë duhet të kthejmë edhe njërë në retrospektiv, po të më lejoni. Ju ishët në top channel në 2004, edhe sigurisht që morët kohën tuaj për të sjell një sër programesh, për t'i ripunuar, ndoshtë ato që në atë kohë ishin duke u transmituar, e tjere, tjere. Do të doja shumë të dinim, besoj edhe dëgjuesit do të kishin një interes në këtë pikë. Për atë lloj programi që ndërkohë që ju keni punuar, në radhë parë ka ardhur në një formë shkëlqyer dhe në radhë dytë ju ka lënë një impakt të veçantë në ato vite. E Top Channel kishte shumë, po për ju jam i sigurt që këtë kontent e njihni më mirë se çdo shikues, sa do rregull të ketë qenë ai ose ajo. Ju doni programin që mua më pëlqente më shumë? Pra, nëse mund ta quaj kështu. Po, pa tjetër, në site punës tuaj të bërë atje, pra. Nuk di, shiko, kur unë kam filluar në Top Channel, një pjesë e programeve kishin filluar. Pa tjetër, po. Do me thënë, fix fare, lajmet natyrisht, fix fare, portokalli, top show, ka qënë një program që sot quhet Exclusive, atër quhet Jashtë Bulevardit, që në fakt më pëlqente. Do me thënë, ka pasur disa, ka qënë select që në atë ko i punuar ashtu si që punoj në atë ko, ka prodhuar shumë figura. O drejt. Dhe në fakt, një ndërgjërat më të këndshme që ka pasur Top Channel-i, ose gjëja që bëri të gjithë të kthenin kokën nga Top Channel-i, ishte që Top Channel-i ishte soli programe të freshta dhe rinore. Do me thënë, vëmëndja kryesore e programeve ishe ndërmosha të reja. Dhe duke qënë, duke pasur, duke kërkuar audiens të këtë rind, duke sjellur në top të rind për të punuar, do me thënë, them që kjo e ndimoj që të shkonte më përpara. Kam përshtypjen që undoq politika që pat ndjekur edhe Ted Turner me CNN-in. Do me thënë që para luftës Kovajti, 7 vjetë CNN-in e pati me humbje. A i mori, ata që i dueshin në tereni, kishe gjithë të ri, sa kishin dalë nga shkolla, apo ishin akoma student, që vraponin, që do t'i jepje do vraponin, do e bënin, por ishin në kontrolin, gjithë shefat ishin me thinja. Dhe ata shefa me thinja, i silnin si të thuash në atë udhë që duhet të vinin. Është pesh esenciale, po të keshin bashkëpunimi i disbrezave në punë, është kryesore. Ishte, dhe kam përshtypjen topi, një ndër sukseset e veta e ka dhe të kjo. Pse i përket patentave ndërkombëtare të emisioneve? Si funksionon? Dhe se duhet të thënë që Top Channel ka qenë pse jo me bindje të televizionit i parë që ka dobëtuar patenta ndërkombëtare dhe i ka përshtatur më së miri në tregun shqiptar. Si funksiononte? Si lindi ideja njëherë? Edhe sigurisht si kanë qenë takimet që mund të ndani apo forma e bindjes në një farë mënyrë për të marrë këto patenta? Në fakt, ideja ka qenë e themelusit të Top Channel, Dritan Hoqës. Dritani gjithkohës ankohej që nuk merte, si që ishte, se kishte gjithmonë nuk shteronte nga pretendimet që kishte. Dhe
nuk merrte optimale. Një ndër gjërat që ka problem në Shqipëri, në të gjitha fushët, qoftë në median elektronike, qoftë edhe në kinematografi apo në industrinë e kinemas, është problemi i skenarit. Ne nuk kemi një shkollë të mirë fillë skenar. Dhe kjo ishte një problem. Nga mënyra se si këto programe do ndërtoheshin nga struktura dramaturgjike, e cila është thelbësore, jo vetëm në kinema, po edhe në televizion. Tjetër. Ti mund të kesh një ide të mirë, nëse këtë ide të mirë nuk di ta hedhësh siç duhet, nuk di ta ndërtosh siç duhet, kjo humbet. Patjetër. Nisur nga kjo, ai thoshte, unë nuk kam krijues të mirë fillt këtu, unë nuk kam krijues të mirë fillt këtu. Dua patent, prandaj dua të blej patent. Dhe ne blem Big Brother. Jemi të parët për të garantuar suksesin e një programi i cili ishte provuar e stërprovuar në kanale të tjera si Prodhim dhe ata që kishin formatin, kishin bërë korrigjimet e duhura teksa të tjerët e kishin prodhuar, që kështu ti merre një produkt të shëndetshëm totalisht e nga testimet. Dhe i pari ka qenë në Big Brother. Natyrisht do i adresoheshe kompanisë që mbante formatin. Do bëhe negociata, vendoset një fi për mi bazë minutash apo orësh, ata sjellin konsulentët e vetë që të ndjekin, dhe në fakt topi në të gjithë në prodhimet që ka bërë mbështetur në formate i ka pasur të jashtëzakonshëm. Është shumë vërtet. I është, do më thënë, është përpjekur në mënyrë të jashtëzakonshme për t'ju përgjigjur çdo elementi dhe për të qenë në standarde ndërkombëtare. Absolutisht. Dalloi kjo edhe në The Voice, edhe në programe të tjera pasaj. Po, The Voice edhe Big Brother nga patentat ndërkombëtare që Top Channel ka mundur, po themi Top Media më mirë, ka mundur të adoptojë, kanë qenë të shkëlqyer dhe kanë dhënë gjithmonë Se ka qenë dhe ndër më kolosale, të qoftë në staf dhe në gjithçka tjetër, patjetër. Ka qenë familje me vete. Tani po ikim pak se dua të pyes Vjollcën për sa gjëra privatisht. You make it feel like Christmas featuring Blake when Stefani vjen tani. Mirë, dëgjofshim pas pak. Sa me Vjollcën, po sa zbulojun ato Live from Tirana.